Shikues nderuar, përshëndetje. Jemi sot për të zhvilluar një bisedë me kryetarin e zyrës vendore të Avokaturës së Shtetit, zotin Ibrahim Fehimi. Atëherë zoti Fehimi, institucioni i avokatit të shtetit është krijuar që prej vitit 2003. Në fakt, çfarë është ky institucion, cilat janë kompetenca dhe roli i avokatit? Po. Atëherë së pari ju falenderoj për këtë intervistë. Gjë rastin që krahas sa interviste të shërbej dhe si një informim për shumë qytetar apo dhe subjekte të cilat deri më sot nuk e kanë të qartë rolin e avokaturës së shtetit, për shkak se në shumë raste kemi si thosh një problematikë për sa i përket jo vetëm administrimit të punëve të avokaturës së shtetit, por kur nga subjekt apo individë privat vinë kërkojnë ndihmën e avokatit të shtetit, gjë që nuk është në kompetencën tonë, por e avokatit të popullit. Kështu që paraprakisht dua të theksoj se avokatura e shtetit funksionon në bazën e ligjit 2018 të vitit 2008, është një institucion i cili është në varësi të Ministrisë së Drejtësisë, i cili në ekskluzivitetin e tij ka mbrojtjen e interesave pasurore dhe juridike të shtetit shqiptar. Çka do të thotë se avokatura e shtetit përfaqëson dhe mbron interesat pasurore dhe juridike të shtetit në proceset gjyqësore. Pra, avokatura e shtetit përfaqëson dhe mbron çdo institucion të administratës publike dhe shtetërore në këto procese gjyqësore. Pra, në asnjë rast ju nuk mbroni bizneset apo edhe qytetarët e thjeshtë. Kjo është vetëm kompetencë e avokatit popullit. Po, atëherë pikërisht këtu është dhe dallimi nëpërmjet avokaturës së shtetit dhe avokatit të popullit, pasi avokatura e shtetit merret me mbrojtjen vetëm të interesave shtetërore, pra të institucioneve. Subjektet privat, qoftë biznese apo persona individ, ne jemi palë në proces gjyqësor, që do të thotë jemi palë kundërshtare në procesin gjyqësor. Asesi nuk mund t'i ofrohet ndihmë juridike subjekteve privat. Pasi ky pikërisht këtu hasim problematika kur individët e caktuar e ngatrojnë institucionin e avokatit të shtetit me avokatin e popullit. Dhe në fakt cilat janë disa nga çështjet që trajton avokatura e shtetit? Atëherë, avokatura e shtetit trajton një shumëllojshmëri çështjes, që kryesisht janë çështje administrative dhe civile, por kemi dhe çështje penale, të cilat avokatura e shtetit ndërhyn në çështjet penale, në ato çështje të cilat ka dëme pasurore ndaj shtetit, duke iniciuar padite civile në procesin penal. Por kryesisht merret me çështjet civile dhe çështjet administrative. Çka do të thotë se avokatura e shtetit përfaqëson interesat e shtetit në këto çështje, që kryesisht janë çështje të pronave apo çështje administrative, të cilat kanë të bëjnë me gjoba ndaj bizneseve, shkelje administrative të kryera nga subjektet apo dhe forma të tjera. Nga kjo mund të themi që avokatura e shtetit ekskluzivisht përfaqëson dhe mbron institucione shtetërore së pari për pronat e shtetit. Pra, rreth atyre çështjeve ku cënohen këto interesa pasurore të shtetit shqiptar. Gjithashtu, përfaqësojmë dhe mbrojmë institucionet të cilat janë ndërmarrëse apo janë ato që kanë iniciuar procedura, sikurse është drejtoria e tatimeve, drejtoria e doganave apo institucionet të ngjashme me këto, të cilat për arsye të ndryshme të veprimtarisë së tyre gjobisin bizneset apo ndërmarrin kundërvajtje administrative ndaj këtyre bizneseve, dhe më pas këto biznese i drejtohen gjykatave përkatëse për të kërkuar anullimin apo pavlefshmërinë e këtyre vendimeve. Në këto procese ne jemi mbrojtës të interesit të shtetit, por dhe mbrojtës të vendimarrjes së këtyre institucioneve shtetërore. Është çdo institucion shtetëror e ka një zyrë juridike, pra në proceset gjyqësore ato e kanë juristin e tyre, por avokatura e shtetit për shkak të ligjit e ka ekskluzivisht të drejtën të jetë pjesëmarrës në proces gjyqësor, që do të thotë jemi përkraj institucioneve për të siguruar një mbrojtje më profesionale, sepse avokatura e shtetit është një institucion apo është institucioni kryesor i cili përfaqëson dhe mbron interesat e shtetit në çdo lloj niveli gjykate, nga gjykata e shkallës së parë deri në gjykatat kushtetuese, por edhe deri në çështjet kur çështjet shkojnë më tej deri në gjykatat e Strasburgut. Dhe ndërkohë, nëse i referohemi vitit 2016, i cili tashmë është mbyllur, nëse bëjmë një bilanc të këtij viti, cilat janë disa nga çështjet më specifike që zyra vendore Korçës i ka trajtuar? Po.
Atëherë, përgjatë vitit 2016, por edhe së paku 2 vitet e fundit, Avokatura e Shtetit ka pasur një volum të trajtimit të çështjeve, një volum shumë të madh. Kjo edhe me krijimin e gjykatës administrative, por edhe e përfshirjes së madhe që ka qarku i Korçës. Avokatura e Shtetit për shkak të numrit të madh të çështjeve në ligj e ka të specifikuar, por edhe në disa urdhra të brendshme të avokatës së përgjithshme, ka të specifikuar se deri në çfarë lloj mase vlere monetare ajo merr pjesë në këto procese gjyqësore. Që do të thotë se Avokatura e Shtetit merr pjesë në procese gjyqësore ku dëmi financiar është mbi 20 milion lekë. Çfarë do të thotë që çështjet me vlera më të vogla apo çështjet që janë me interes të ulët përfaqësohen dhe mbrohen vetë nga institucionet. Avokatura e Shtetit merr pjesë në çështjet më të rëndësishme, që janë kryesisht çështjet e pronave dhe çështjet me vlerë mbi 20 milion lekë. Gjatë këtij viti, Avokatura e Shtetit gjatë vitit 2016 ka gjykuar ose si thosh ka përfunduar gjithsej 629 çështje gjyqësore. Gjatë vitit 2016 kemi një rritje të numrit të çështjeve për shkak edhe të projekteve të shumta, apo investimeve të shumta të realizuara nga qeveria shqiptare vitet e fundit, sidomos për rajonin e Korçës, çka ka rritur edhe numrin e çështjeve që kanë të bëjnë me shpronësimet për interes publik. Si që jeni në djeni, Korça ka pësuar shumë dyshime, si kurse zgjerimi i rrugës Gjon Buzuku, rehabilitimi i parkut të Korçës, rehabilitimi i këndit sportiv apo jashtë quajtur tani projekti i qytetit të fëmijëve, çka automatikisht ka rritur dhe numrin e çështjeve të cilat janë me vlera të larta monetare. Për shkak se konkretisht a mund të themi ndonjë nga këto çështje konkrete të cilat do themi konkretisht çështje konkrete të cilat si thosh prekin drejt për drejt interesat pasurore të shtetit për shkak se janë me vlera të mëdha, por krahas kësaj do të një numër të madh çështjes për sa i përket pronësimeve kemi pasur edhe në rehabilitimin e rrugës Lind Pogradec, ku u prishën një sër bar, restorantesh dhe hotele të ndërtuara në pron publike, pra në pron shtetërore, të cilat me ndërmarrjen e këtij projekti u prishën. Objektet që kanë qenë me leje dhe pron e qytetarëve janë shpronësuar. Këto janë me procedurën e shpronësimit është marrë Ministria e Zhvillimit Urban, por ne ndjekim proceset gjyqësore për ato palë të cilat nuk kanë që të kënaqur me masën e shpronësimit nga ana e qeverisë shqiptare apo për ato palë të cilat kanë kërkuar ndryshimin e vlerës së shpronësimit, pasi sipas tyre, me të drejtë ose pa të drejtë, janë pretendimet e tyre, kanë kërkuar në procese gjyqësore që të rritet kjo vlerë shpronësimi. Dhe si ka rezultuar në këtë rast për këta pronar biznesesh të rrugës Pogradec-Lin? Po. Kanë pasur të drejtë në pretendimet e tyre apo ka qenë shteti që ka fituar? Atëherë, duhet kemi parasysh, së pari duhet kemi parasysh diçka që shteti shqiptar është garant i mbrojtjes së kushtetutës dhe lirive dhe të drejtave të qytetarëve. Por përkundër kësaj është edhe e drejta e qytetarëve që të kërkojnë në rrugë gjyqësore çdo pretendim apo realizim të drejtave të tyre për sa i përket pasurive dhe gjithë pronave që ata disponojnë. Kryesisht të gjitha shpronësimet janë bërë në përputhje me ligjin e shpronësimeve dhe vendimit të Këshillit të Ministrave që përcakton kriteret për shpronësimet. Çka do të thotë që është bërë një studim tregu dhe shpronësimet janë mbajtur në një standard të real të vlerës së tregut, por dhe standardit që kërkon ligji nga ana tjetër. Përkundër tyre, mund të them që në 90% të rasteve qytetarët e kanë ezauruar rrugën gjyqësore, duke mos qenë dakord me vlerën që u ka njohur shteti shqiptar. Në shumë raste ka pasur, në shumë raste kryesisht këto padi janë rrëzuar nga ana e gjykatës pasi shpronësimi ka qenë i drejtë. Sidomos për qarkun e Korçës ka pasur shumë pak padi të pranuara nga ana padi të ngritura nga ana e qytetarëve, për shkak sepse realisht shpronësimet kanë qenë në një vlerë të kënaqshme edhe për individët. Në rastin e shpronësimeve për sa i përket Bregut të Liçenit të Ohrit, kemi pasur raste ku qytetarët kanë ngritur padi dhe kanë kërkuar vlera shumë fish më të larta se vlera që u ka njohur shteti shqiptar. Ajo është vendimarrje e gjykatave dhe unë nuk mund ta paragjykoj, por që kryesisht çështjet kanë qenë
ka pasur dhe çështjet fituara nga individët, por ka pasur dhe çështjet të fituara nga avokati i shtetit, gjë që ne mund t'ju tregojmë edhe me statistikat tona. Një veçanti tjetër përveç çështjeve të shpronësimeve është edhe çështja e pronave. Sikur se jeni në dieni, me ligjin e ri të pronave, shteti shqiptar ka dashur që t'i jap fund procedurës së kthimit dhe kompensimit të pronave. Çka do të thotë që gjithë qytetarët kanë pasur një afat kohor për të depozituar pranë Agjencisë së Trajtimit të Pronave çdo dokumentacion të cilin ata pretendojnë për pronat e tyre përpara vitit 1945, pra për pronat përpara reformës agrare. Edhe për kundërmarrimit të këtij afati shohim që ka një tendencë për sa i përket proceseve gjyqësore ku palët kërkojnë ndryshimet e vendimeve të vjetra të Agjencisë së Kthimit dhe Kompensimit të Pronave, duke kërkuar të kthehen fizikisht pronat të cilat ata i pretendojnë si të lira. Ne kemi bërë këtë problematikë dhe në proceset gjyqësore pasi disponimi me kthim fizik nga ana e gjykatave krijon një mbivendosje me fondin i cili është miratuar nga qeveria për të kompensuar ish-pronarët. Pasi ligji i fundit për kthimin dhe përfundimin e procesit të trajtimit të pronave i jep fund kësaj problematike tashmë 27-26 vjeçare. Por përsëri në të shumë procese gjyqësore e kemi asur këtë problematikë ku gjykatat vazhdojnë të njohin apo të kthejnë këto prona duke krijuar kështu një mbivendosje me fondin që ka krijuar shteti shqiptar për këta ish-pronar. Pra kjo do të thotë që ata që mendojnë ose pretendojnë se janë pronar nuk do të kenë më të drejtë kërkojnë pronat e tyre me ligjin e ri? Me ligjin e ri të gjithë ata personat të cilët në këto 26 vite nuk e kanë ezauruar rrugën për të njohur apo për të kthyer prona e tyre, ligji i ri u njohu një afat kohor, që ka qenë deri në muajin maj mos gaboj të vitit 2016, ku të gjithë duhet të depozitonin dokumentacionin dhe kërkesat e tyre pranë Agjencisë së Trajtimit të Pronave dhe më pas qeveria miratoi një inventar të listës së pronave të lira shtetërore dhe krijoi kështu fondin për kompensimin fizik të gjithë ish-pronarëve, të cilët do trajtohen me faza për kthimin fizik, por dhe kthimin në vlerë monetare të këtyre pronave. Pra çka do të thotë që rruga gjyqësore duhet të përfundonte, për shkak që të mos krijoheshin më mbivendosje dhe mos ishte ky proces i papërfunduar ndonjëherë në kohë. Pikërisht ky ligj këtë synonte dhe synon që të mbarojë përfundimisht procesi i trajtimit të pronave. Ish-pronarët të trajtohen me kthim fizik për ato prona që janë të lira dhe të kompensohen për ato prona që rezultojnë të zënë dhe shteti parashë kompensimin financiar. Duke kërkuar nga njëra anë Agjencinë e Trajtimit të Pronave dhe nga ana tjetër duke ezauruar apo duke u drejtuar procesit gjyqësor, krijojnë kështu një mbivendosje. Ndërkohë, bazuar në gjithë këtë çështje që ju keni ndjekur, cilat janë disa nga rezultatet e punës së avokaturës së shtetit, të zyrës vendore këtu në Korçë? Sikur se e tham edhe në fillim që avokatura e shtetit në proporcion me kapacitetet burimet njerëzore që ka pasur një rritje shumë të madhe të çështjeve gjyqësore. Avokatura e shtetit zyra vendore e Korçë mbron dhe përfaqëson interesat e shtetit në katër gjykata, që është gjykata e shkallës së parë Korçë, gjykata administrative e shkallës së parë, gjykata e apelit dhe gjykata e rrethit gjyqësor në Pogradec. Nga kjo shtrirje kaq e gjerë është e qartë që çështja e juridiksionit, çështja që mbulon zyra vendore, shtrirja që mbulon zyra vendore është shumë e madhe dhe vetëm numri i çështjeve është relativisht shumë i madh, çka në siç e thash në proporcion me burimet njerëzore ka vështirësitë e tij. Kështu që një mbrojtje profesionale e avokatit të shtetit minimizon sa më shumë këto kosto për shtetin shqiptar. Kemi një shifër pra të kësaj koste? Po, kemi një shifër. Unë mund t'ju jap disa shifra për sa i përket vitit 2015.
dëmi i parandaluar në vlerë monetare i zyrës vendore Korçë ka qenë 1.896.678.530 lekë, do të thotën rreth 10 miliard lekë dëm i parandaluar vetëm nga përfaqësimi dhe mbrojtja dinjitoze e avokatit të shtetit në këtë në proceset gjyqësore, që do të thotë nuk është pak. Ndërsa po ashtu dëmi i parandaluar që ka realizuar avokati i shtetit në sipërfaqe toke e përkthyer në metra katror, sepse në statistikat i llogarisin në metra katror, ka qenë 7.972.543 metra katror tokë shtet e parandaluar për t'u marrë nga qytetarët në mënyra të ndryshme. Sepse unë e thash edhe në fillim, nuk mund të paragjykojmë vendime gjyqësore, por ajo është forma e vetme dhe mënyra e vetme ku qytetarët, qoftë në mënyrë të drejtë apo të padrejtë, mundohen të përfitojnë nga prona e shtetit. Kemi çështje të cilat keni filluar të ndiqni tashmë në këto muaj të parë të vitit 2017? Po, në muajt e parë të vitit 2017 kemi çështje që janë edhe çështje për sa i përket shpronësimeve, që janë më kryesoret, por dhe çështjet të pronave ku prona rezulton e shtetit. Ka pasur për muajin janar dhe përsëri jemi përpara fakteve dhe vlerave të mëdha ku janë çështjet e shpronësimeve kryesisht të parkut të qytetit të fëmijëve, edhe përkundër një shpronësimi të kënaqshëm dhe në vlera shumë reale në krahasim me tregun. Disa familje i janë drejtuar gjykatës duke kërkuar vlera të tjera apo si thosh kanë gjetë pakënaqur me vlerën që u ka njohur shteti shqiptar për sa i përket shpronësimit. Nga këto çështje janë humbur, pra janë fituar në favor të shtetit dhe vlera vetëm për muajin janar shkon në 137.394.915 lek të reja, që do të thotë mbi 1 miliard 370 milion lek të vjetra dëmi parandaluar vetëm për muajin janar. Ndërsa në metra tokë ka qenë 22.910 dëmi i parandaluar në metra tokë. Ndërsa dëmi i shkaktuar për muajin janar në vlerë monetare ka qenë vetëm 9.937.000 lek, që do të thotë shumë e ulët në krahasim me dëmin që ne i kemi parandaluar arkës së shtetit. Ndërkohë, për çështje të ndryshme, si është mënyra e kontaktit të institucioneve shtetërore me zyrën vendore të avokaturës së shtetit? Shkoni ju tek institucionet apo vinë ata tek ju dhe ju kërkojnë ndihmë për çështje të ndryshme? Kjo është një pyetje vërtet e qulluar, për arsye se edhe unë desha ta përmend një këtë fakt. Kemi një problematikë për sa i përket bashkëpunimit dhe korrespondencës me institucionet. Avokatura e shtetit për çdo çështje gjyqësore informohet dhe thirret nga gjykata bazuar në nënin 79 të Kodit të Procedurës Civile. Pra gjyqtari ka një ligj, që është ligji për avokaturën e shtetit, dhe kur shikon që në atë çështje është palë një institucion shtetëror, krahas fletirjes dhe akteve që dorëzon institucionit, automatikisht njofton i dërgon dhe një kopje të akteve avokaturës së shtetit. Do të thotë që gjykata është e detyruar nga ligji që të njoftojë në çdo rast avokaturën e shtetit. Po. Problematika që ndron gjatë procesit gjyqësor, kur duhet të paraqiten prova apo akte të tjera të cilat i shërbejnë në procesin gjyqësor, kemi një problematikë në bashkëpunim me institucionet, për arsye se provat, aktet duhen kërkuar në mënyrë shkesore, për shkak edhe të vonesave nga shërbimi postar, apo dhe rrethanave tjerave, apo dhe neglizhencës që kanë institucionet, ndodhë që kemi një zvaritje në kohë përsa i përket të grumbullimit të dhënave apo akteve të cilat do t'i shërbenin një procesi jo vetëm të regullt, po edhe cilësor, në mënyrë që të realizohet mbrojtja e avokaturës shtetit në mënyrë sa më profesionale, sepse duke mos pasur aktet apo gjithë procedurën që e ka bërë një institucion shtetëror, është e paqartë edhe për ne si avokaturë për të bërë një mbrojtje profesionale. Duke pasur të gjithë procedurën, të gjithë aktet nga institucioni, atëherë padyshim që dhe mbrojtja do të jetë më profesionale.
Pra kjo do të thotë që megjithse avokati i shtetit mbron interesat e këtyre institucioneve dhe të shtetit konkretisht, vetë institucionet nuk është se janë shumë të predispozuara që të bashkëpunojnë me këtë zyrë. Nuk mund të them që nuk janë të predispozuara, por mund të jetë ndoshta edhe një neglizhencë apo nuk e kuptojnë edhe rëndësinë që ka avokatura e shtetit. Në ligjin e avokaturës së shtetit, institucionet e kanë detyrim ligjor dhe kanë shkelje ligjore mos bashkëpunimin me avokaturën e shtetit. Dhe jo vetëm në procese gjyqësore, institucionet për çdo proces gjatë punës së tyre, çdo këshillim, çdo ndihmë juridike apo çdo lidhje kontrate apo punë të ngjashme administrative që kanë të bëjnë të karakterit juridik, kanë detyrimin që paraprakisht të këshillohen dhe të marrin miratimin e avokatit të shtetit. Çka do thotë që ju bëni edhe një lloj apeli në këtë rast që institucionet jenë edhe më të përgjegjshme në bashkëpunimin me avokatin e shtetit. Përveç se parashë që avokatura e shtetit do të jetë mbrojtëse dhe përfaqësuese e interesave të shtetit në procese gjyqësore, është si thosh edhe një kontrollues apo një balancues i veprimeve dhe aktivitetit të punës kryesisht juridike të këtyre institucioneve, duke ju ofruar kështu një mbrojtje, duke ofruar kështu një këshillim apo një përfaqësim sa më profesional i juridik. Meqenëse dolëm dhe në këtë temë, unë ju vim me dije se së shpejti po pritet që në Kuvendin e Shqipërisë të hyjë përmiratim dhe ligji i ri i avokaturës së shtetit, ku në projekt ligjin e ri, nëse do të miratohet në versionin që është aktualisht në versionin e projekt ligjit, avokatura e shtetit do t'ia ja marrë të gjithë ekskluzivitetin institucioneve shtetërore. Çfarë do të thotë? Me miratimin e këtij ligji çdo institucion në mënyrë të detyrueshme nuk do të përfaqësohet më nga juristët në proceset gjyqësore, por do të përfaqësohet nga avokatura e shtetit. Si edhe për çdo lloj procedure tenderimi, si edhe çdo lloj kontrate apo marrëveshje që do të lidhen me subjekte të ndryshëm, do të përpilohen, do të rishikohen nga avokatura e shtetit dhe pasi t'i jap miratimin avokatura e shtetit, atëherë do të vazhdojë me punën organit përkatës. Zoti Fejmi, unë ju falenderoj për këtë bisedë dhe për gjitha sqarimet që sollëm lidhur me punën, rolin tuaj dhe punën gjatë vitit kaluar. Edhe unë ju falenderoj shumë.